Kështë një shkenca dhe jeta që në merë pasqyrimin tonë. Ne nuk shesim pasqyrimin tonë dhe nuk e kemi vënë atë në punë akoma. Akoma. Faleminderit. Po të ta vendosim shumë shpejt. Po, shumë shpejt. Kur kriza të godas dhe të të rokas në portën të orë. Mi e me njëzë, mi e me njëzë, mi e me njëzë. Keli do momente që i këntruj, se keli po nga këto hapsira transcendente. Në intervale bashkohore. Mi e me njëzë në 8 fix, puntual, të përpik, të thënë, tamam, tamam, shqip, dhe shumë korekt. Ne vim në gjdo shtëpi shqiptari, falemderit. Si e kalove më brëmëre? Se zdoa të them po të njëta gjira. Shumë mirë. Qa bërë? Ulova, punova. Mbrëmja nuk signifikon që puna duhet jetë pa tjetër në e gjë që po mendoni ju. Dhe duke përkëshu si njeri me zimër të mirë, sa lek fitove? Rri në vënd ti mos më lëviz. Nuk e them dot. Pastaj... Po mendo, sa lek fitove? Shumë mjaftushim shumë mirë, mashallah. Bravo, zimër, më fatuaj me rë. Në orën një gjusë kam rënd të flej, kaqë, u dhe u zjova në orën. 6-25 bjezirë. Dhe pytja i me vazhdojnë që ndronë, se le këfitove. Mjaftushëm. E ke vënë resa ertë mirë mbaj unë? Jasun. Edhe unë, do t'im bashkë pak e shqetës t'ime? O jo, nuk duat të drejtë. Ajde baj, ajde baj, ajde baj, ajde baj, ajde baj. Dhe qërë sa jam, jemi. Shiko, mos më ka përdore se fansat e kanë bëzdi. Më të shmenet ato fansat, ku shi e thuj të morë policit të rasin me nga bimra atë. Nuk ras njeri brënda. Nuk ras njeri brënda. Nuk jam spionë. Mirë, mirë mqes. Ne e njësëm bukur pëse. Sepse e premdja është... Pëse, më bëjnë ti mua që ti e njësëm bukur. E premdja është një ditë të cilën ne e qëndrojmë shumë. Me ju, me gjitha ta që në ndjekin, jemi për rreth 2 orë live. Nuk shkëputemi asë një moment që ka të regon që Guzhina do tjetë live, përveç nesh edhe lidhja me Zogun live, Zogun do tjetë pas pak edhe këtu, edhe sigurisht do të qëndroj deri me tëftuarin ton. Dajana, do në të thoshte që e premtja është dita para të shtunës. Kalim deri dhe kalofë që bukur. Live në kanalin 24, në Digital, bë edhe në përmjet 96.7 MHz, përshëndesim gjitha ata mishë të radios. Jeni shumë të mirë që nuk në praktis një kur. Si ka ursit. Sepse kam reflekse. Kam reflekse lejkur, reflekse në qovë se është dikush duke ma bërë me hile. Shikoni, ju dini të bëni lojra, ju mendoni që dini të bëni lojra, po ju nuk dini të bëni lojra. Lojra më e bukër, dikush dhe ishte me 500 Dajanën, si kur ti ishte një tuf me 500 qatë të. E do s'jeshëm në të të qimë për qitë. Ja. Faktikisht kam frikë se autori lekve, do kishte frikë të aty se kishte frikë se do t'i merë të më, edhe pse ishte loj. Që doja jepë me më neve më atë. Po unë i presë dhe duhet e kamë dhe gjitha ato si a japë më ore. E jem kamë më 500 euro shumë ta. I gjeta më? I gjeta. Jo po të bëra lepshero, unë zash me bollojtë. Se një e dy thonë, jo po ju pashtu, jo po të pashtu aty, jo po të pashtu edhe zimu abiti, më lini ratë. Edhe gjitha ta që e kanë gjanë Zogun, se mos me ndoj Zogun që del me ne, këpton se i ka kënduar dhe tuna Zogun dhe se si tuna. Jo Zogun tunës, do me thënë. Jo Zogun tunës, Zogun jonë. Është mi me shëndet, i këndoj dashuris në pikë mëgjesit e grimi, dhe ne e kuptuam, a i është smur nga dashuria. Po. Unë kam linë nga dashuria, dhe si ajri jam pa farë. Kamë të mirë të ajrin të ndërë. Kur si ti di, sa i natë. Se kjo e ndrita ishte me përqishme. Dë gjoni. E mi si është mirë do me thënë. Tha që nuk ishte probleme me cikl me gjërë. E kështë që i tha në... E tha. E tha që jam nuk po mjenë cikli, tha. E tha me vërta. A i shumë e përzo. Ore, si që ishtë duke për shaka me zogu që ju i vjetë cikri, kam filluar të abesoj vërtet dhe gati jam. Shiko, do i kështë blesh një pako një. Po, fiks të mamë. Po, herë, mesi e dini vetë ju. Për mblidhemi. A i është kryevej për botërore. Nisë, dhe se të kom shiu i dikujtë. A i është një këngëtar që unë nuk e di se si vonova ka shumë për të vendosur. Në vërte? A i është... My favorite. Shpirtin që në... Po edhe shumë i preferuar i shita... Stopa, qa ke? Po ti pra se u vënove shumë... Who's laughing now? U vënua shumë të vendosi, raf me pas ati ku është në shofi videoklipin... Shiko, u vënova sepse edhe Tina Turner kishte lezetin e vetë, që i ne kemi vendosur, Michael Jackson i lezetin e vetë. Tani,
Një sekund t'ja heq pak të letrën se po. Ai është tamam kryevepër. Fatkeqësisht nuk jeton më. Në vitin 2016 ai ka ndruar jetë. Megjithatë, George Michael mbetet një nga këngëtarët i cili ka bërë një revolucion. Pse do thoni ju? E para një bëri për skandalet e tij se në fillim erdi në sken me femra, si një Don Juan i madh dhe pasaj përfundoj që ishte gay apo biseksual e tjerë e tjerë. Ky ishte një nga skupet më të mdhaja të George Michaelit, sepse nuk pritej kjo gjë, duke qënë se kishte pasur shumë romanca me femra. Unë mendoj që edhe mund tjetë velur pak tjetër. Me gjitha të, edhe origina greke e ti, se Jorgo e kishte emrin tamam tamam, ka bërë dhe të vetën, e ndoshta mund të këndi kërë batë. Jorgo Michael. Do të vi me tre kryevepra, si që është One More Try. One More Try. Paj, më e bukra është Charlie's Whisper, që ajo e shefa të tjetërin me një gocë tjetër, ka pavionin ajo kjo vrapo, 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 ajo, ka pasaj të avion në këshu, edhe pa të tikë të që. Dhe kënë nga fundit, shekit bashkëpunim me Fiola Morinën. Po, kënë nga fundit është me Father. Mirë, ndjekim klipin e parë, mirë se erdhët në ditë e re, me mua Dajanën, Besin dhe një staf të tërë që punon dhe më apesoni e nëmi shumë persona, nuk jemi vetëm në të dy, kështu që një falenderimi të kaunë edhe atyre. George Michael, edhe një shansë, ose edhe një përpjekje, One More Try. George, you are the best. Welcome to Greece, jebën e? Oh, George. Ela, moro mu. E këtë gjuar e të këngën? Ja. O, shumë e bukur. Nisa, i kështë i Jorgo dhe kjo ishte e huaj, shko në Greqi, do me thënë, dhe njefë këtë dhe kjo që i thotë, si e kemi, dhe kjo që i thotë, George, jo Jorgo. Dhe ajo në një moment, jebën, oh, George, ela, moro mu. Mirë. Sërish bashkë edhe 11 minuta live, edhe në fakt deri në orën 9:50 minuta, ne do t'jemi live, sepse do t'ketë shumë gjërat bukra, si që e premtja... A, kulore me ka ushë! Si që është e premtja që na surprizonë gjithmonë edhe na knash. Mirë! Kam lajme të reja. Nuk ja thendo transmitim. Po e sajon, brandaj. Nuk po e sajoj. Ta, kalim të këti, ma se është pak e... Për shpirt zogut. Qo se është për shpirt zogut, që i ka e vërtet. Êshtë e vërtet. Unë nuk zhej kod për shpirt zogjve. Do da them pastaj, ose da them tashi në vesh. Po e di, më para të jetë. E pra, po nuk të jetë, ma. Mi pra, po unë e dija këtë parë të jetë. Që se ti do vazhdo shtë asilë me... Me këtë do pika dhe i mjesu. Pra, pa të se ti asilë mjesë. Jo, nuk do vi mjesë. A, këtu na ike, kilut që vogët. O, gjëke. Ajde, marri me të mire. Mirë, të androjmë mëndjen e Kelida Perez. Kelinon. Nuk e do më Kelin, për këtë do? Asni, për momentu për Kelin se duam. Ok, regjizor më të bëhet Geri. Thashtë e themë, regjizor më të bëhet Geri, se më mbajta për dhe. Geri, Geri. Geri u shimi e Geri. Geri do për më regjizor. Geri është akoma i voglis, është 25. Po ta, i rinë duhet mësu profesionet. 24. Oke, shkojmë qik të ekë aktori më i ma. Profesionet. Qfarë profesioni preferojnë më shumë shqiptarë? Pysim zoku, po të gjemë më mësu lotë. Dhe kemi marrë vesh që në 3 persona 5 janë i për juridiksa. Jamë, jamë, se kanë marru ka ikura e logikë. Por, duhet të marrim vesh edhe që ka profesionet të cilat nuk i nevojitet shkolla, lartë, arsimimi, sepse ka disa njerës që janë të prirur për mekanik, dikush ka dorë për roba qepse, dikush për diçka tjetër, dhe unë për të vjedhur plat shkitur, që jo të gjithë, armatosur, për gjepiste, dhe jo të gjithë duhet të përfundojnë një shkollë vetëm e vetëm se dikush që është me shkollë është më mirë se me atë pa shkollë e tjere tjere, sepse kemi parë që treqëriku i biznesmenve shqiptarë janë vetëm i gjimnazë, mos temi me 8 vjeqare. E ma mirë, ta shtë zdo të konë që. Dhe kanë nuk për i gjukoj. Mos i gjukoj fare. Mas mos i për mund fare për me ditë në tjere. Po mjë shumë kesh tane. Ja, mjë shumë kesh për ty. E, që është kjo? Oa. A i që është me shkollë nuk je provokat njerëz, dhe? Po pra se e mendon mirë logarin. I bish gurt vare. Gjo, ti i gjunë shumë e spant. A, po. Dhe ja, unë si janë këshëm. Se ti të dhe për drejtë, e? Se kush janë profesionet më të preferuar nga shqiptarë, ne do t'i ndjekim më vonë në insertin e përgatitur, që më tjetë Vox Popo se jo. Për momentin, lidhemi pak me Zogun, sa i më pas do të fryturoj të guzhina edhe nuk do ketë ko. Zogun! Hamo! Mirë në njës për shëndetje. Bëjë si ku një duke vjedhur. Good morning, mirë më njës gjithë shqiptarëve. Paska, që ka kryer a i huaj më duket, se fillove me anglisht.
Jo, nuk është kthyer askush, të gjithë janë larguar për një fillim të ri. Një janar të dalën dyshe, do kthehen kur të ngrohet koha. I bën gjithë mëkatet me ty. Një 2018 të re, shumë gjëra të bukura na presin. Aha. Ju përshëndesim. O Hermes, po e the herë dia Lale tash, çe do thon prap sot? Ditë për ditë gëzuar do themi ne. Si? Ditë për ditë gurime për emisionin do themi ne. Jo, jo, dëgjoj mua. Edhe unë do thosha ditë shka tjetër, po ti më ndërpreve se ti e shumë i poshtër të adish. Unë se jam i poshtër fare. Ti e vërtet shumë i keq. Jo, jo, unë fjesht ka memore shumë të fort dhe bajmë që a thua. Unë kam një ide. Loret flasë i zogun sot se di e mbajtëm vetëm në të dy. Ta një mi qa i me një rogë, le ta justifikoj, le të flasë i zogun sot. Po, zogu. Po, pa ti, unë e kam justifikuar me ko vetën ti. Po, hajtë, se e vendosë unë atë, se vendosë ti. Për janarin, akoma nuk e ke justifikuar. Super justifikuar, nese. Super, super, jepi, fol. Ashtu, jemi në shtëpin tonë, ku si gjdo të premte ne dalim këtu në fakt, direkt nga ora njuzi. Ashtu, po, jemi zgjuar shumë mirë sot, pa varsi se është ftohtë, kjo nuk na pengon që ne ta nisim bar ditën në fakt. Fëmijët janë pushim, qerdhët janë pushim, kopshët nuk kanë filluar akoma shkollat, nuk është se kemi patur shumë trafik që është e vërteta. Po. Me gjitha të tek pjesë e 21 vjetorit apo edhe tek shkolla bashkuar kishte pak trafik të rënduar, me gjitha të policia rrugore bënte punën e vetë, Diana. Po. Të dëgjoj, më shumë vëmë. Dhe gjëndja pra ishte shumë normale. Ndërsa përsa i përket ditës djeshme ka shkuar përgjithsisht qetë, nuk është si kemi patur në një problem, në një therje, në një vrasje, në një plaçkitje, me gjitha të një zonje rreth 70-ave ja kanë tërhequr çantën, sa po kishte marrë pensionin, sa po kishte dalë nga dera. Po, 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 sa po kishtë dhe njëf t'i këtë? Si? E njëf? Jo, më tha dikush. Po, mira, e gjithë kush është ja jatë. Sa po kishtë dalë aty, i kishtë thënë, o, non, sa e ke orën, edhe e moshuar kishtë orësit, trak, një kishtë të tërhequr. Ore, me vërtej, kam t'i gjuar dhe unë këtë pjesë, sa e ke orën, i thënë pligjive, sa e ke orën vërtet. Po, ata ngrinë dorë nëse në i gjithë. Atere, do na i gjithë kush është kjo n Dhe e japë është ti besi? Po. Po ti stjep gurë me qa kokën dhe japë është pension. Po, asa plakës dhe japë. Po. Dhe jetë ka pension. Po ti kemi tre mëgjesi që të kërkojmë nga i qera. Unë si japë pyre me komën me durë, si punë e ti që shkëmë. Faturën do të ngecim. Faturën do të ngecim besit pas tajnë. Po, që jeti ngeci faturën, ngec po. E gjithë një pagu. Dimajmë nga roga. Faturën të arregluaj mune Dajana. O, zogë. Asë do shofim, ke tre javë që të kështu, po. O, zogë, nuk qeras. Nuk po e gjithë kush po bagu. Mosu, love, kot. Nuk qeras. Ashtu, e. Nuk do të qeras fare. E çuditshme, se me mua ka qënë pak më dorë lëshuar që është e vërteta. Se di pse këto kohët e fundit, si është të lëndu. Jo, ati bravo i qoftë që ruan leku në lumpë nga një anë, një abdorën. Po, edhe kafe më gjithë pa qeras, Keli. Kafe në titër e pinga si kafe, do kështë që nuk pi më kafe tjerë, nuk ka e gjojnë më asë 500 lek të vjetra. Kafe në gjithë dhe qera s'kini se ti e sjellë, që ti si bëm të sigore, të sola unë me makinë, qera s'kafe. Ja, së të fare, ja, së të vërtet, atë janë djenë ze. Pra nda i ka ndashëruar burat jashtë televizionit që janë gjimerta. Mire ke, ose ma ime, dhe gjo mua, sepse nuk duhet nga të arrohemi mi disë njëtit profesion. Pra, ne bëjmë televizion, për shumë ta kishe marrë dhe burin televizion, ti për mua nuk do ishte mirë. Se? Se? Pse, sepse do kishte pak kontradita ndërkotë, një profesionit tjetër është për të qëmë. Për mjëma, e mund të ishte pronari, bi fjalla një televizioni. A e kuptom ti ta kisha... Po t'ishte pronari... Shiko, o zogu... Lëre më lëre, po shiko pa. Qa do kështë e boti spakatën? Ta kisha dhe burri në pun, unë vetë vrasje. Në shpi bashk, në palestër bashk. Ta kisha dhe në pun, I believe, I can fly. Do ishte e dhe kati parë. Më lë pak të lirë, unë shiqy që vi pun, marë pak frimë. Ta kisha dhe në pun, a kupton të shiti? Mose, exagerojmë tani. E dua fort, po... Hermes, qa profesionit do kishe ti nëse nuk do ishe gazetari famë shumë në Shqipëri? Nëse nuk do t'isha gazetar, me siguri që do t'isha një jurist, më ka pëlqyer gjithmonë profesionit. Ok, po nëse nuk do ishe jurist? Po tani, a i një opcion t'a dha? Kjo do ishte, nuk me ka menduar, nuk ka me cur as një herë me plane, besi, gjyra të shkuar tak fakt. Qa ke ndëruar për vete kur ke qenë re? Kur kam qenë një vogël, në faktë... Dhe gjë mua, kam pas marrë pjesë në një 2-3 festivale fëmish, jo, kam pas marrë pjesë në një 2-3 festivale fëmish, kam fituar, më pëlqen të shumë muzika. Dhe gjë, zoku ti do ishe mirë për mendimin tim për fotomodel, profesion të dytë. Po, atë e kemi lënë, atë e kemi ushtruar para shumë vitesh. Një pra mirë, po nëse nuk do ishe moderator, unë mendoj që ti do ishe shumë mirë si fotomodel. Sepse këti pare shumë të bukurat të ftyrës,
edhe je pak kështu si miksim, do me thënë, po, po, do ishte shumë mirë për në Europë. Sidomos në Gjermani, ajo është shumë. Bravo, bravo, po them. Fotomodeli paguar tamam, jo bëj foto. 5000 euro muaj. Po. Në fakt e mbam, e mbam ndonjë takim që 5000. Ore ti mersha 2500 euro në muaj do bëja dasëm. Pse kur nuk e arritur në ditën tënde të marrësh 5000 euro në muaj? Si? Kur nuk e arritur në ditën tënde të marrësh 5000 euro në muaj? O zot, po se ke këtë mani me ul çmimin e dhomës. Dëgjova, më kuptove? Vetëm në një llogaritje për muajin dhjetor kisha prish vërtet shumë legati 2 milion lek vetëm për dhjetorin në një llogari shumë të shkurtër që kisha bër. O zot. Sepse çfarë bëj tani? Po të hoqja 10 ditë dhe i prish. Nga që ke bër llogari çka ke prishur dhjetor, prandaj e le atë. Po. Dëgjom, o zemër. Dëgjo tash e di çfarë bëj Dajana? Për çdo lek që marr, për çdo lek që prish kam një blok data kaq. Kaq lek, mora rrogën data kaq, bëra këtë po, kam fillu i shkruj tani gjitha. Sa ke që i shkruaj, a vërë diti që do filloj të shkruaj dhe unë në zogë? Që nga nëntori, djetori, janari, ja që... përshëmë shkrujta, 50 euro, ja dhash babit me datën 3 se kishe ditë lindjen babi me 3 janari. Ua dhe edhe 100. Falem derit, i shkrujta atje, data 3, ja dhash 50 euro genit po, babit. Po, sh... po 10.000 lek prisha për vete, po, 20 mamit për ushqime. Si? Ku gjithë 50 euro shin? Po mi dhanor e shoqet e mi andej, nga 50 euro se cilja për qef. Sa 50 euro shamore? 1, 2, 3. 3 50 euro. Qine, po bere qaves. Hotelin e kishat pagum. Tëngë me të pime. Besi, po mos bëjkë shumë, besi, si jeton Paris, se tërqeri ku pëngort për bukë, se na u që trujnë, ka që pak. Po pak janë 150 euro. Po tani pak, për ty, shumë për një tjetër që s'ka, atë me zi e presi njërzia. Për zogun janë maksimum, janë shumë mirë. Bere qave, so zemra ime, dhe sa erdhat nesme kishte babi ditë lindjen. Urdhroj, thash babi, ta ju gëzua, ua, mo qënë, tha se isha zero, mere pi kafe, thashun, hec. Do me thënë ti preferenca zero, qa dali. Bravo, tani për ti shakave jam shumë serioze, bravo që ndimon mamin me babin. Po pa tjetër, pa to mua më ka në zemër. Unë në familjat që ndimon mamin e babin, ku bëj pjesë dhe unë, është mbarësi. Është shumë gjë e mirë. Okej, rinsert. Edhe pjesi e ndimon mamin e babin. Rinsertit e reklama më thotë keli ka ardhur koha. Prit një sekundë tani. Se dushë do jemi shumë vonë. Se kam shumë të rëndësishme. Po, thuj qatë dushë, unë ju thash. Shkojmë të kë... Qfar profesioni preferojnë më të për shqiptarët? Pak publicitet. Dhe zogu me vrap të guzhina se do bëhet kërdia dhe atë. Urgent, se do t'japi ti 50 euro. Jeni në punë? Po. Çfarë profesioni? Programues. Është profesioni që ti ke dashur apo? Po, është profesioni që kam dashur. Nëse nuk do kishe këtë profesion, çfarë do doje tjetër të bëje? Basketbollist ndoshta. Çfarë profesioni keni? Infermiere. Nëse nuk do ishit infermiere, çfarë profesioni tjetër do kishit zgjedhur? Asë një profesion tjetër përveç shkollës që kam baruar. Je e knaqur me këtë profesion? Po, shumë e knaqur. Qëfar profesioni keni pasur? Ushtarak, oficer. Nëse nuk do isha oficer, qëfar do doje t'ishe tjetër? Qa do doje tjetër? Aviator, civil. Aviator. Më ka pëlqyer gjithmonë që të miresha me kalamajt, me fëmijët, mësuese, edukatore. Më ka pëlqyer shumë. Kjo gjë. Nëse nuk do ishe të ornitor, qëfar do doje të bëje tjetër? Se kam mendu në herë, po, që është... Ka pëlqyer gjithmonë. Që kur u futëm të ornitor, më pëlqeu zanati, vazhduam, bere qaves, mirë shkuam. Je në shkollë? Po, në universitet. Qëfar dige? Për gjografi dhe gjuhë italianë, Elbasan. Qëfar këtë dëshirë të bësh më pas? Më pas? Kam qef për gjografi nëse për kompjutra. Qëfar profesioni keni pasur? Ushtarak ka qenë. Nëse nuk do ishe ushtarak, qëfar do të pëlqente të bëje tjetër? Në gjëse, ku në atë ko? Fillimisht unë kam filluar detyrën si arsimtar. Pas në kalova këti, tani ka kalua kështu, e kështu i ku jeta. Dhe me thënë, dy profesionet e tua, arsimtar dhe ushtarak? Ta të miru shme për mua. Mirë, sërish bashk dhe jemi të pjesa ime preferuar është guzhina. Që është e vërteta, unë kam njësër një dietë. U zgjova në mëngjes në orën 6. Dhe në 6 e gjysë hëngra 2 pizza me katë mdhaja. Pastaj rrugës hëngra 1 kek
të madh nga ato kështë paketuara, që s'kam kohë. Po. E një nga ato aktivitet që shpejt e shpejt. Edhe erdha këtu të pi kafe, po pasaj mund zbres, po është të hajmë qesin. Pa edhe një gjë tjetër, ose këtë që do bëj titi sot? Do hajmë qesin. Po. Tani, neve do zbulojmë se çfarë titua, Tito el Bulgarito, do të goj, do në gatuaj sot. Së pari titi mirë se erdhët nga pushime tuaja dhe mirë se mbëritët nga dhe. O, titi, që e këto pushime, unë zogu dhe besi kryen të winter break më. Që e këto winter break më. O, besi, besi, mirë më gjesi. Ne këtu të vujtë. Shë janë më këto. Këzuar një, përshë. O, këzuar, këzuar, këzuar. I mbaro, zoti, shama, marë një. Jo, mirë e bëri zogu se ne nuk jemi takuar për 2018, kështu që këzuar e për shumë vjetë. Këzuar një, zemë. Kemi që vjetë për taku. Mosu puth më zogu se. Kemi që vjetë, këzuar. Puthe, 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 puthe. O ti, zogu dhe pas ka marë mali. Shumë. Dana, mirëmëngjes dhe gëzuar, gëzuar juve si moderatorët e misionit, gëzuar gjithë telespektatorëve të Ora News. Unë për juve sot, Dana, kam përgatitur një mëngjes. Faktikisht janë dy lojesh, që unë do t'i bëj një loj sanduiqi me domate, kastravec, vez dhe... është një loj veze që bëhet, unë e kam bërë dikur, nuk mbaj mënd të a keni përbur apo jo, po është do të shofim dhe do të shpikoj gjatë gatimit. Gjithashtu të bëhet dhe një, kjo është një pancet deri. Po, që unë kam fiksim. Të topë në strafrulla. Okej, për të... Për te shakas, është një pancet e ty mosur, që është përpunuar, është gati. Kam sa kremviqe pule, që dhe të shkojnë omletës. Pra, është një omlet dhe një hamburger me vez dhe... Shumë mirë. Po, zogu qa ta aja, po... Lecemi që kemi dymë gjese, ta mamë. Po, qa do hasëm. Po, mërë në zirë, vërë dojë. Në qo se ke në i specifik, në i kërket specifike. Nëse nuk ke... Kam qef me dvijela, me stoma. Qo se ke pancet me dvijela. Qa më bën mirë? Oke, një kërëviqe dhe dy këvezime. Në vërte? Ke të sigur që... Qa më qefi, shef, për zohë. Esi, nga vashë se të qire dhe zofago. Në më të qire dhe zofago, më kështë për për e zofago. Po, është për... Shiko, zogu në kimi pas pa qefdje. A, shë të këshu që i kremë vise dhe dy vezi bëjnë shumë mirë. Po, ajo që ka e më problem, titi është që zogu po vuan pa nga dashuria këto kohë dhe unë kam vendosur, po pritë më mësë qefë se kam sërja. Me salon turist dhe dy vezi. Jo, unë kam vendosur që ti ta shëndosh është pap, që personi i radhës... Po të shqipo fletë Dajana edhe unë s'punën për gjimë edhe ty e Dajana. A, titë, sa të dua, ti gjithë më mërë se pasme dhe këtë shtojmë ca kile që personi radhës të ketë një vjetim të dhe mushe op të vej zogu ti nuk je ga forre nuk ka mundësi po përmbau pak duhet të binyakët duhet të zojtë ca para përgatitje pa si për shëmbu bukën të bëj gati bukën të kaloj sepse minutat fluturojnë shumë shpejt ku jam më këtu. Ja, fusim vrapi minutave. Zene si kur me qenë struk. Dana. Pa, të dëgjoj me shumë vëmëndi. Unë do bëj një rokat me zogun, kështu që unë do të dalë atje dhe zogu të vazhdoj. Rokat, po, opa, bëj rokatën me lezet, zogun shumë. Rites, zogun. O, titi, pse nuk e pyt zogun, qëfar ngrëni në struk? Mirë, unë mund merë me zogun, edhe pjatën, do më thua është 2 minuta e funit, kemi edhe 2 minuta vazhdo. Atere unë qatë bëjtë. Jo, ne duham specialitetin e titit, ke 2 mëgjese, me zi për i presim, kështu që jepi, sheftitin ne do jemi dhe të këti, dhe pak të zogu, kamera ju ndje këtë dyve, kështu që vazhdo kamerak. Unë do filloj me salcen, në kam një salcë me majonez, salcë kosi dhe mustard, me pak urdër, gjitha shupi për zi. Dhe gjatë sa kohë, juve mund të mërëni me zogun. Me dolavere. Kamera, njërë tjetër. Mirë, zogu,
Po zemra ime. Do kishte marr malli për kuzhinën, besoj. Më mori shumë. Çfarë kuzhinë hëngër në strug? Na trego pak po, eksperiencë. Po, na trego pak specialitetin. Andaj nuk më pëlqevi asnjë lloj ushqimi. Nuk të pëlqevi fare. Të pëlqevi apo të pëlqeu? S'ma pëlqeu asnjë lloj ushqimi. Po s'ma pëlqevi. Në radh par ula un kërkova një fast food frutash. Pra tash. Andaj miksin e frutave në festionin të shtrydhë, po me një pjatë banane, lule shtrydhe, portokall. Po, dhe ajo quhet sallat Macedonia. Në strug. Unë e desha miks të shtrydhur. Po pse theti? Po ti pse s'ia shpjegove? Sepse ato kur i thua mos sjell një miks, kujtoi sikur është sallat Macedonia, kështu për kthe Macedonia. Nuk e dija, një kjo. E dyta, ushqimi nuk është se më pëlqevi shumë thash të keqen e ushqimit të Shqipërisë. Gatimet e nanës time. Sa ka shumë kështu pjeskavica, gjëra të tilla. Amano Dajana nuk është se kishte në një se zbëm do të mua bedje. Nuk e ka gjë guzhinën, jo, është e vërtet. Guzhina ishte cop cop shpirti. Po çfarë ngre pra si përfundim se kuptoj. Cukati, pjeskavica. Hanga një dy sallata. Pak mish, mish gjeldeti as e futa në gojë se e sollën shumë nga fundi fare. Qa hangra ti e të rënë? Ambël sirës hangra jo e jo? Ti kja rrë që ka më thotë mjesë, jo mo? Sotë më gjithë sa nga një fet me reqel, ba bëri mami. Bravo, bravo. Shkën shka memorje. Zogu. Piva dhe një antigrip lartë ka që posema. Ti ke bërë shumë gabim që s'ke provuar ambëlsirat, se Macedonësit për ambëlsira mbaen. Me thonë të vërtetë nuk provo. Një këka pas përnda paketës turistike, all inclusive. Keni pas ambëlsirat jo apo jo? Ambëlsira pomi, o zemra ime, digjo mua, me 31-shin, unë isha vajta me valbonën, aty pasta hi ka pak ke gugi, edhe nuk e arrita do të mbëlsiren. Vajtën në fshatin dollë gozhd të strugës. Po i kënë fshatin? Unë ullim gozhd? Në dollë gozhd. Unë ullim gozhd. Dollë gozhd. Po unë që kur e fedje e emrin, unë thash e kënë fshatë strugës. Dollë gozhd, jo jo, ishim në qytë, më dhe gjë qik. Postova story unë, edhe më shkru në kjo shëqe i me gugi ku je jeta i tash unë jam strug filan kompleks në qëndër, një nga komplekset më shtrejnëta, një e dyta. Pas taj vjen... Një nga komplekset më shtrejnëta është që zdinin me gatu është që kontradiktore, po... Po jo, ashtu janë ushqime të ndesh. Jo, jo, se ka dhe restorante të mira. Mirë, mirë, dakor, dhe gjë mua, mua shumë u duk mirë. Po, po, mirë, është me gusto, është me gusto. Edhe vjen pas taj... Një shqiptari i Macedonisë, o zog të përshëndetje, shoku Angela, baby, ti gugu t'jeni, po i thashon. Si e? Thashu një, po flasë me gugin, thashu nuk e di ku këndon. Ani unët që i tha, hajde me mu tha, hajde tha. Ty pa unë makinë direkte. Ti ti këtë me e ka thënë dhe dja i shumë i kanë gjenë menja të kërë, ani unët qoj. Se dje nuk bëmë shumë mua betë, priti. Na trego, na trego. Ani unë po të qoj. Po, që makinë e kishtë? Lije, lije. Ku këndon edhe vajtën pasaj në fshatin dollo gozhtë të strugës. Me dollo me gjëra i ke gjithë gjëra të raftë të mira. Dhe thëndë vërtetën aty u knaqja shumë sepse mua më pëlqinë. Digja, nuk jemi keqë asë për të hëngër, asë për të pjënë shefi. Asë për lekë. Ti je për gjërë tjetër ke... Ku ha drekën s'po ha darkën, më besoni. Po, e vërtet. Agenda ime është shumë e ngarkuar dhe koha është tepër e limituar. Ku ha në gjesin? Po, po, fix, po, fix. Si stua ti e gjitha shtu është. Aj shumë dhe e ke mush me në vetës, sa dhe vetë e beso. Dhe data një besi hyri me shumë barsi. Data një më ka kap duke kërcyre këngë valle. Pra për të fillosh këngë valle këtu në kushinë. Data një më ka kap duke kërcy këngë valle, zemë. Ti lë një pjesë në mes që nuk ka kuptim story. Pra, i ype të aji që the ani ype mikin basht në dollo brosht, grosht, gosht. Ype të kjo makina. Së më the, qëfar makine ishe dhe sa veta ishe në makinë? Po, unë dhe kjoj pra dy veta. Ju të dy, sa zgjati udhëtimi nga struga në dollo grosht? Një 10 minuta qërë, sepse aty ku ishim, ne ishim unë në qëndër. Po, dhe qëfar... Dite shpia ime në qëndër ke rruga dursit, ashtu ishe kompleksi aty. Po, qëfar karakteristika është kishte fshati? Që qa fshat më qënë ftoft? Po qa po të gugun fshat, pra se së më morim vesh? Jo, ishte po zemra ime, në periferi, si që është bifjalla kamza këtu, apo la praka? Bo. Në kupton e mesin, ashtu ishte dhe aty, dollë gozhtë. Po bukur, dhe ti pas ta ku shkove?
Unë vajta në Filan Muzik, ku aty ishte Gugi. A, ishte Nat, thua ti. Ishte shoqja ime Shakira Shqiptarja. Po ishte Nat. Ishte Kozeta Tanga Tanga. Po ishte Nat, pra. Një mëngjesit. Ora, një mëngjesit. Një mëngjesit, po ti qa po bëjë kërkoj mix frutash në orë një të mëngjesit të i lokal struk? O, shok mixin e frutave, kërkova moment tjetër, unë më zemra ime. O, shpirtin. Sorry. Ka e gjë që mund ka. Ka përplasje mendimesh. Dhe gjo, o Kili, vendosja pak Zogut këngën e Stojës. Për një sekundë më, Stoja dhe Samo, që të shojmë se sa është agjërnuar, kjo davan të mamë është serbe, po shumë e bukur, Stoja dhe Samo, edhe Zogu, ti do bësh një kërcim këshu, po jo shumë që nga bjenë qimet aty, se e kam fiksim jetë, mua më përqenë shumë sheftiti që s'ka flokë, se e di që s'do kem as një qime në pjatë. Të shakti shumë mirë, dëgjo, o Hermes, që që me thëmë, më vjen shumë keqë për ty, të thëmë të drejtën, të shohë shumë palumtur. Êshtë palumtur, po do t'a marri vetën a i, do t'a marri vetën a i. Ti je i palumtur. O zemra ime. Ti ke munges. Qa munges? Dashurje. Po theksoj që. E ka shumë të dukshme mungesën e dashurisë. Zogu do t'a marri vetën se realizuar. Do stabilizohet se zbën. Zog, ty 2018 në 6 mujorin e 2 do të vishë shumë mirë. Po 6 mujorin e parë do jesh derëm derë. Do t'a kesh pak problem 6 mujorin e parë, do gatro shumë apartamente 6 mujorin e parë. Por në 6 mujorin e 2 ti do fokusohesh të një apartament. Ka shumë mundësi që Zogu në fakt, unë kam përshtypjen se do shkoj jashtë shtetit. Do shkoja shtetit? Do në lej Zogu të thua? Do s'postohet në shpi, po. Zogu, në qëfë se ikën jashtë shtetit, në lejmë pak për para të marim një Zog tjetër. Ka gjasa që ti do ikësh jashtë shtetit, jashtë Shqipëris. Nuk e kam në plane për të lëvizit. Bas verës, po jo, me ndonë ti, po do ndonë ndryshime kolosale në jetën e këtënde, që ti do ikësh jashtë Shqipëris, do fillosh jetesën e një vënd tjetër. Pra, për shumë, personi që ke takuar ti që flet anglisht, më kupton? Më kupton dhe të thot, hajde jeton me mua për shumë në Spanja, ti ku jeton, nuk e ti ku jeton personë. A zemra ime, po unë jam pak i shtrejnë, pak luksozë. Po që ti dhe ka shtrejtësia me luksozin? Si mu të thua është njëri që të do, unë jam i shtrejnë, se s'ka kuptim, jesh... Ja, mo zemra ime, ja. Po bëhe shumë barbon, pra, ja, jesh shumë barbon. Ti duhet me pasionani. Mos të përdorim këto terma në televizion. Nuk është barbon në fakt për pritë, se në barbon Barbon mashkulli fort, po vetëm barboni së shifort, të nejse, hajt. Po, mi pra mirë, ti si gjallë me mirë Hermesin. Një sekund, nuk do të ambroj Hermesin, po do them diçka. Duke qënë se Hermesi ka arritur të marri kjo blok dhe të vendosi të gjitha shpenzimet e ti, kjo të regon që Hermesi ka shpenzuar shumë, Zogu, dhe nuk do të bëjmë më këtë gabim. Pra ndaj, a i për para se të lidhet, lanqon fjalin, unë jam pak i shtrejnë. Pa. Pse do thua shti? Për ti treguar atit që do të vi që nuk bëj më kompromise me vetën dhe të paguaj. Zogu jam e sakt. Zemra ime. A se kuptuat që të... E ka kuptuar, më shtë. Nuk e kuptu farë. O e me zepi. Zemra ime, je vërtet shumë e sakt. A, shtë pra, mos u do të salqit që a zogë se pasaj harru të falë. Për shumë, sa i shtrejnë ti ti në një muaj? Në një muaj sa të duen ty. Po sa pra, mos të shumë se... E këri gjua të këngën që ka këndur o zënë radi? Ti duhet me pas shumani për me pas një roze. Pra, ti duhet me pas shumani për me pas një zëgë. Ti duhet me pas shumani. Po qa shumë për ty më përse për një më tje shumë pak ato që ti mendon që janë shumë. Është shumë relative. Ndërkohë atë të panika për mundu se nga sravica të urshi. Në zemra ime, le që atë të mungtu se unë bëj galata, e më fe thash për unë i kam gjerat të përrezi. O Zogu, sa të duhet në muaj ty për të mbajtur dikush, vla. Ky është bipolar. Për të mbështetur edhe për të supportuar. Ti nuk kam mundësi. Sa e ke vlerën në muaj? Jo, realisht më duhen një 2-3 euro për të... 2-3 euro. Po, pra të gjitha ta. Një sekundë. Që kanë drita dhe ujë 24 orë. Po. Ashtu. Fuqi elastike dhe bipolare. Po. Dhe arrin të ngrenë pesha sa kile je Zogu? 50 kile ma? A unë u peshova dje, isha 55 kile. Dhe arrin të ngrenë pesha 55 kile, të paraqite në Ora News, Zogu ju mi pret me një shifër prej 2 milion lekësh në muaj. 2-3 euro. A, më falë, këmë e të gjovat dhe. Mire ka, bëjme dhe ullje dhe i në 2 milion, se është kriz, bravo! Bravo! Është kriz! Të kam thonë që kështë bipolar, gje i shpartë, në shikohë se unë i kam gjerë të e zi. Po, dhe personin bipolar e kërkoj, mos harroni gjdo gjë bitu e tjetë në të jetë. Hermes, e di qëfar është bipolari? Në tregoti. Oke, ta shpëkoj besi.
është një nga smundjet më të mëdha të shekullit tonë. Pse? Do thuash, ja, si puna jote, ka dhe shumë njerëz të tjerë, të cilët mendojnë se kanë dy jetë të ndryshme, po e kanë në trurin e tyre. Po kanë pra dy mendje, kanë dy jetë. Një moment kujtojnë se janë ai që i kanë të gjitha dhe kanë gjitha para, janë VIP, janë shkenca e tjera tjera. Pra dy personalitete në një zogu. Në një moment tjetër, brrr, i kthehet çdo gjë mbrapsht dhe kthehet te personi që realisht është. Nuk kupton. Dhe ti këtë e ke shumë të theksuar birin dashur. Ja, pas është kjo së shrastim, vjen kjo të ngatru me dika tjetër. Jo, nuk të ngatroj. Je gabim shumë. Sa po the vetë, o thuj që unë them për shaka. Vjen kejtë, së shrastim. Okej. Dë gjo, ti o thua jam për shaka, o zonë me vërtet o marrë që ti e bipolar. Ja, ja, u, nuk ka lidhja, unë jam kuj që jam, vla. Po pra ti e kuj që je, po bipolar, zë me thonë që mos ishe në gjithë. Ja, ja, nuk është rastim fare, unë jam super ja, ja. Okej. Okay. Po mi më mirëse, nuk është mundi për i lache, mes, jo, për moment. I kam një dy shpi, vla, unë jam dhe e qa them tu qa të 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 Autobuske, biciklecke. Po llogari bankare kam o shoku. Lek me tatypon kam shpine kam. Po, fix, ja. Shikoni, kje zdo gjon të rezi. O, që kënaqë. Ate, aton që këto prishin këto me që për shumë, kjo e me si të shkoj në Itali, prishin gjitha raportet e rumuneve. O zog, e diti që ti po të shkosh në Itali, ikën gjitha rumenet i nxore jashtë loja. Ikën gjitha! Po pse nga 5 dhe qosh me një? Do e ullesh të shmimi pare, do i ngordhësh për bukë. I pa pam, i pa pam. Ne ise, shiko, zogu është dhe kinga. Ndërsa rumenet janë shumica me pusta hola. O ta janë. Para një një viti ke të qani i shëqes ti me lëvizje edhe mbja mua një një orë aty. Do t'i më vinë të kiqë. I ta shumë, nga 50 tëra mere për 50.000 leka. Në mërë e nëse në nëzori ti fishin që mërë. Nga në qinë, pa hajtë mere dhe me 70.000 lek, për shumë, nga në qinë mi lek. Në mërë e në më thaje, që mërë. Bravo ti. Unë bëj shumë ullje, këta e bëj shumë ullje. Shumis, që shumë ullje. Qaj qimi lek direkte. Po ju lek direkt shpirti. Po normalisht kushton 50 euro. Normalisht. Shpimi vërtet. Jo, shpimi vërtet. Ti e qoj qimi lek dhe u boj qimi lek. Do më thonë, pas ta përvëndo të një një lek që do të të dhe mek se po ullë. Dhe që mua. Për ju lek. Êshtë një barsalet që funda jo thotë bëllë të pi një gjithë ngrot dhe tiki. Po. Mirë. A, to pjatat për ma bëjnë me si. Dajana. Dajana e ka nisur me dy pizzat më dhaja që 7 në gjesit. A, mërë, ti, që është që në gëllë dy pizzat e me? Ka gjenë të sofit për mua. Jo, më e kam seriosisht. Ka gjenë të sofit për mua. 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 Jo, më e kishtë e që më brëmë. Ua. Dajana, ka me të sofit për mua? Po, po. Jo, zimë, shiko, zimëra, për osita pizzë më brëmë. Se po përtoja, edhe i futa dhe dy copa sot në gjesë, i futa i copë kekë, futa dhe një këshu akti me sa të i kam fiksim, edhe tani ka dhe një qikë vënd këtu për atë të titi gjimë, pjatën e titi. Ka dhe i dola vëgë një. Kush ishte? Mund ma përsërish dhe e, që ishte ajo? Pra atë të titit. Unë kam bërë pjatën e titit, thash. Pra atë të titit. Ja, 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 ja. Pjatën e titit, pjatën e titit. Nëse e kam thëna shukur kërë ndjes, lapsus. Sepse pra atë të titit është vetëm zorgu. Si atë të titit. Po pra, për pjatën e titit. Më falë se unë jam bjonë dhe nuk marrë bashkë. Dijo. Së nga bëtë gjogu zeloz. Gjogu zeloz. Era e parë që e mbarë recetën në brënda kosë. Jo, së shë era e parë, ke mbaruar dhe erë të tjera. Po ku më kemi pasur talavarë, kemi pasur... A, pa, pa, si që ka jo pjata atje, uff... Dëgjo, besëm ti... Po marë atë, shiko, po ju ndaj që tani unë, unë kam atë këti që është me thjeshta, pa salqicet, pa të gjërat atje. Po, unë jaj me këshu me gjërat tjera. Nërsa zogu me besin ka pjatën tjetër, me besin. Dhe ajo është pjatë dyshe. Ka dy panceta, dy kemviqe, ka tre vezë, nga një vezë gjysh për njëri. Dhe veza nuk më le... Ko që ta shpjegoj, është një vezë që quhet fluffy egg. Kjo është një vezë që punohet me zjarë të avasht, pra rrihet veza me pak qumësht, me kripi piper, dhe gatuhet me zjarë të nga daltë. Dhe gjithmonë... Dhe me thëmë veza është rraur me qumësht, o ti ti? Po. Dhe me lukën e gomës,
vetëm shtyhet brenda dhe pjesa që është e lëngshme vjen në pjesën e nxehtë të tigarit, që skuqet me pak vaj ulliri dhe me pak gjalp. Ndoshta mund ta kesh parë gjatë xhirimit. Po, e pam. Dhe ajo ka një veti që bëhet si e fryrë, pra fluffy, prandaj e ka marrë dhe emrin fluffy. Fluffy është diçka e fryrë. Nuk është nga veza që ulet të bëhet. Understand you very well. You know what I'm talking about. Do you? Yeah. Okay, anglisht folës kthehemi në shqip. Se e ti di vetë anglisht e lale sipas në shqipën, italishtën dhe anglishtën bashkë. Që ke dhe master. Asgjë më të shefi e shpirtim. O, ti do. A vash, a vash. Po i dedikon këngë. Ha, zogu, ha, ha, ha. A vash se bin mas karoceria me gabinën. Dedikoja pak të ati të besit. Asgjë më të për shefi e shpirtim. Dana, ti zgjodhe këtë klasike, ne? Pa. Po, unë dua të klasike. Vedëm kujdes me majonezën. Pa. Është një majonez, mund të shpjegoj që... Po, në bëjnë të pyrunat vegjel, ti provoj unë të... Jo, tash, ti, zogu, jo. Ti vetëm shko ullës të vi shefi jot, të shërbej aty, gati. Opa, hongsa, zemë! Se më dhëmë gjithë trupi. Më dhëmë shumë pjesa këtu. Që ka bo për qepe kryp, dhe më gjithë trupi. Ej, më dhëmë shumë pjesa këtu. Të bënë që masaje? Cje, do të Unë kalova ke... Se unë isha diku më i vend zuta them ku isha. Okej, okay, vazhdoni pak mua biti se ne do të bëjmë aty ku rriten specat e kuq. Do ta them, buta pesë isha. Po, po, masazh, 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 masazh. Edhe në. Më shkoi dhëmbi. Gati, më shkoi dhëmbi këtu, edhe syra se syra. Po pse? Isha me grua. Ja, faktikisht kishte masazhe tailandeze, që unë jam fani i Tajlandës, për ushqimin, po gjithsesi, një masazh e kisha të nevojshme. E kisha të nevojshme një masazh... Që do i bësh masazh do të... Ta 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 ty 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 Zogu! Zogu më njështë me erdhe... Vje me këngën, ku ti të jesh pa mu, pa mu, pa mu, kujdo ti të shtëndu. Gjithë tjeme përves të e. Zua një për shumë vjetë, patërin dhe një këshu, të takon dhe ke grimi. Jo, po nuk jemi takuar për këtë vjetë. Zuar, kësh lindjet. Për shumë vjetë, jetë një vitin barë. Për gjithë. Oh, depilato, franchising. Normal. Normal, si për vitri. Pas ke bërë dhe manikyrë, zë. Pe duar. Pak pa. Shkëqim masiv. Një trajtim duar. Se dhja. A i shumë sa vashtive kishti. Zemër, kjo është mashkulli i kuruar i ditëve të sot. Po, po. Që të bëjmë një trajtim duash. He që kjutikulash, trajtim ftyre, trajtimin e këmbëve. Kjutikulash, heqe kutikulash. Kutik po pra, që heqen këta. Po jo kjutikulash. Një kalçum zemër. Se e the shumë këta. Sepse thojnë dobësohen shumë në stinën e dimrit. Wow. Dhe, po, duhet të kujdesemi për vetën tonë. Unë këshu kam qenë gjithmonë, nuk ndryshej dot. Ok. Pse duhet të ndryshosh nëse ti e këshu zot? Pak kalçum bën shumë. Mos u sforco të ndryshosh se nga stresi, nga hipokrizia të zë kanceri. Pastaj mos e bë, mos e bë. Gjithë ato smundje të këqija duke zënë njerëzit. Se sa kam parë duke u martuar ashtu kot, rahmeti pas shpirti dhe zoti ndimov nga smundja e kancerit. Hipokrizia duke u shtirur për diçka që nuk janë, të zë smundja ma. Sa ato bëjnë një sforcim shumë të madh ndalë te gruaja. Nëse. Ai herë më s'do të thosë sot. Detajt. Ne si çdo ditë të premte. Zoku tani ti nuk i ke marr dy pjatat se do vi. Do vinte vet shefi për ta sjellë. Okay. Live do të qëndroj pak me ne. Ndërkohë neve do të vijojmë më një herë me shenjat e horoskopit, çfarë kanë rezervuar yjet këtë fundjavë për ne. Sa trafiku për javën që vjen? Trafiku, po. Këtë bluzë dhe gjë mua. Po, çoh, të çohet zoku. Këto xhinset. Rrotulloj një herë të shoh para mbrapa. Këto xhinset mi ka bërë dhurat për 25 vjetor me Rita, një shoqe ime parukiere një. Pa. Këtë bluzën ma ka para një muaj, mi fali një shok një dy bluza si e rinin të vogla. Po si për femër, land. Jo mi e ta formen, për kokën tate dhe këmisha, gjitha janë meshkuj. Formen, mi formen. Për kokën time dhe se kam zakon. Jo mi vdek pasmi. Këto ke kisha lachit. Ta shi ti do më të një veshur i gjithi me gjyra palas. Kjo e kishës e lachët shumë e bukur. Jo, jo, fatëre, mirë mi kam bë dhurat normal.
Shumë e bukur. Sepse unë jam i krishterë, jam edhe i pagëzuar në kishë. Shumë. Kuqë e zi, bukur shumë. I ka i qikë shusi me ruzat të vogla, qikë. Pëlqeka shumë. Dalemi. Që në kanë darë, do dash ka shku ke mamica. Nese, duhet ka lënë... I bëri dhe reklamë. Mamica, moja se ka emri fara, shu zëmë. Në theri me emra të arti, e ti e di jeta ime. Ndërko do të kalë me një herë tek dashi. Një dit e tensionuar kjo e sotmja për të gjitha ato që janë në një lidhje, thot, do t'jemi ndërmjet ambicjes profesionale dhe dëshirës për t'i kushtuar ko familjes ton, mos e lini pasdore partnerin, sepse situata mund të ndërlikohet shumë, beqarët duhet i marrin gjërat si t'ju vinë, thot, ndërko financat duan një riorganizim tërësor, vetëm kështu mund të arrim ato që dëshirojnë. Nuk e pas ka mirë dashin. Dashi është pak si qalon pak të fundjavë. Dhe demi morë burë. Kalem tek Demi. Demi, nëse nuk doni që jeta juaj në qift të marrë një kthesë të gabuar, duhet të mundohemi të largojmë rutinën sa më parë dhe të shprehim më shumë ato që ndjeni. Beqarët nuk duhet të fiksohen pas të ardhurave të personave që do takojnë, pra duhet të jemi lekist, por pas zemrës së tyre. Dhe e thëm nga ty se si tingëllon? Në këtë prag fundjavë, financat do t'jenë problematike, kështu që shmangni çdo shpenzim të tepruar. Për të kaluar tek binjakët, do të mërzitemi mjaft me diçka që do të na thot partneri sonte dhe nuk do dëshirojmë fare të qëndrojmë pranë ti. Mundoni të kaloni kohën me miqt dhe jo të mbyeni në vetvete. Beqarët do fillojnë aventura të këndshme dhe mjaft emocionuese, por për dashurinë e madhe duhet të presim ende. Në këtë prag fundjavë, financat do fillojnë të përmirësohen pak nga pak. Do ndihemi më mirë për këtë fakt, sepse leku i gëzon të gjithë. Po. Kalem të gaforja, do t'jemi të pa arsyshëm dhe të pa kontrolushëm gjatë kësaj dite në jetën tonë në qift. Kjo do t'na kryoj disa mos marveshje me partnerin, të cilja do t'na mërzisin te mase. Jeta sentimentale për pjesën më të madhe të beqarve do të shkoj më së miri. Në planin financiar nuk duhet të japim hua, sepse as situata jonë nuk është edhe aqë e qëndrueshme. Duhet të kujdesimi pak më tepër për vetën, thot këtu në këtë fundjav, me kilet e mara me mbi peshën me gjitha këto gjëra me radhë. Horoskopi shumë ka buar, më besoni. Pse? Nuk e dikse, sot Ermi si nuk ka dhënë vetë vetën. Po ti tani mos ndërprit tani se ka mira njërës që nga shojnë dhe e besojnë. Po pra po, nuk është shumë i sakt. O ti do të kështë bërë vetë, e bërë shumë sakt. Po vetë e ka bërë aje, e ka shkruar në celular. A, e ke shkruar ti? Po, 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 po. Për të kaluar me njëherë tek Luani të dashëmiq. Perspektivat janë të mira për jetën sentimentale të çifteve. Do të kuptohemi më së miri me atë që kemi në krah dhe do bëjmë gjithçka në bashkëpunim me njëri tjetrin. Beqarët do bëjnë mirë të qëndrojnë edhe sot vetëm. Nuk ka ardhur ende koha për të filluar një lidhje serioze dhe disa persona do kërkojnë t'ju lëndojnë. Fati do jetë me ju në planin financiar. Duhet ta shfrytëzojmë ditën dhe natën sot sepse sot Luani do ketë Po natën sot për Luani. Dhe një one night stand, thot, këtu mund të ketë diçka. Po pse nxiton më? Sidomos tani që është ftoht. Po, më po. Kemi shumë nevoj për të gjëra, më besoni. Po, më ka kondicioner sa dush. Po, gratë. Po, me forta. Shkem të vigjeri sa të. Vazhdo, vazhdo, më dëgjohë mua, se s'ke kohë. Na që do një unë të ashtin hotelu, futa me ula. Po, se ma qdo një ishte. Po, u kam talu, se se kam bretë shumë në hotele. Imagino ma shku Nuk e tja kundiste, se ishin me tachin nga këto të fundit. Lashnam, si shatin. Se lidhe me celularin atë dushin? Ati uftofa, priti, bëj gati unë. Ua, 5 minuta jashtë, thas njërën nga gocat, mëj, ujqa dhe lakurichin, vinte tu. Mëj kundiste dushin, se zdia. Hap shaun këshu, dilte, jo, se ishte një dilte këte juj, një këte, një këte, një këshu nga poshtë, më dojnë këshu nga poshtë, o zemë. A ti e paske fix për ty. Po ju me ju në dujnë nga lesë, do laja kokë një, këmëtonë? E ti pësu këtheve me kokë poshtë? I thash njërës nga gocëve, ama, mos më shifi, dhe se jam lëkuri se më vindë të tërmë. Ama, dhe shetë që vetë mëne se zotë të qofë ty, jo, po na lau. Do pa, do më thënë lëkuri që. Po pa, ka kuptonë, se unë isha strukur, kështu se më vindë të shumë tërmë. Për të kaluar me një herë të virgjëresha. Kjo ishte një histori, do më të emesit.
Asnjë problem nuk do të pritet gjatë kësaj fundjave në jetën tuaj në çiftet, kështu që përfitoni për të folur mbi diçka që nuk keni mundur deri më tani. Bravo. Pra, çfarë ke lënë pa folur me bashkëshortin tënd, do t'i thuash. Hajde këtu zemra ime. Të duken nga ato tipa që s'e thot gjithë. Mendoj këtë. Edhe ai do thot po. Po jam tha jo zog. Se besoj. Se kështë horoskopin ke që për gjë. Nuk e besoj, do marrësh në telefon. Nuk thot kur. Pra, çfarë ke lënë pa diskutuar me burrin tënd, do t'i thosh, hajde këtu zemra ime, mendoj për të bërë këtë, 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 këtë. Dhe ai do thot po? Ai ka për të thënë po. Ma shtyp pak si do thot. Pastër del zemra ime, këto rrugët e shkurtër të gëzojnë shumë një mashkull si bardh, do t'a japi një lajm shumë të mirë. Të lutë, vetëm si bardh nuk i dua syzi. A i që keni në krathot, do t'ju dëgjoj me shumë kujdes. Beqarët do marrë një propozim të mrekullueshëm dhe mjaft të veçantë nga një person që e njohin prej kohësh. Në planin financiar shpenzoni, aq sa ju amban xhepi. Presje, por mos e teproni. Presje. Dëgjoj këtu, mos e tepro, thot me tre kadar kam thet thash. Unë e teproj, ti e di që unë sa në shpi. E di. Kur do i hinë këtu? Mos na përmon në emra lajtë. Se e zgjidhje me si... Emra me zemra i masë restoranti, as diska në i gjithë. Po, pra, po dhe restoranti, ashtu e ka emi. A, në regu. Do të kaloj me një herë tek peshorja, qëfar kanë rezervuar yjet për peshoren. Qiftet duhet të lënë veten të lirë dhe të hidhen me sëmbyllur në detin e pasionit dhe të emocioneve. Gjdo gjë dhe shkoj për mrekulli sante. Nëse zemra juaj është ende e lirë, mund të keni edhe dashuri me shikim të parë gjatë kësaj dite. Lërja një gjdo gjë kozë dhe momentit. Situata financiare do jetë e qëndrueshme dhe as pak problematike. Për të kaluar tek akrepi. Do tjetë një ditë plot ngjyra kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje, do të kuptojmë mjaft mirë me atë që kemi në krah dhe do i sqarojmë të gjitha mos marveshjet që kemi patur. Beqarët nuk do kërkojnë me ngulm dashurin, por në fakt do t'ju jepet një mundësi e mirë për të njohur me dikë. Në planin financiar duhet të vazhdojmë të tregojmë i të matur dhe të kujdesshëm, pra mos bëni shpenzime kotem kot dhe të ngelje një zero lek, sepse kur vjen puna nuk t'jep borgj asnjë zemra. Po pse me kërku borxh kur mund t'i bësh lekët vetë, zogu? Po mirë, pa qëllon që ngeljet njeriu, çdo një, pra, treçereku shqiptarëve qëllon që mund të ken ngel borxh, nuk ka ndonjë gjë të keqe. Asnjëherë s'kam ngel borxh. Asnjëherë as kur në jetën time. Me thon mbi fjala mamit, një shoqe, X personi, më jep një 5 vjeçë ta jap për 2 ditë. Asnjëherë. Asnjëherë në botë jo. Wow. E kam shumë bezdi borxhin. Na i sillmë Claudia, ne prisnim që të vinte Titi Claudia. Kjo është Claudia, një vajzë simpatike, mos qesh. Claudia. Po duar të rrasi për ushqimin mi se s'po. Nuk e di. Mis bjeshkët e namuna. Të lutem ktheja atë pjesën time pak të lutem këtu. Aty keni dy feta bukësh fiks për ju. Po. Besi ta hajtë të më të madhe, unë më të. Mos vrit me ninë të hajtë të tjerë. Të ham çik live tani. Jo, jo, mbaroj që horoskopi s'ke kosë janë reklamat. Ta provoj pak 2 minuta. E me se janë reklamat. Atë vezën me qumësht, unë them, ta provoj pak nga ju. Po, këtu një pirun mi paska, apo një pirun. Po, e me s'ke reklamat, po lëre pirunin, e para du t'a shofi kamera pjatën, pasaj t'a ashti. Hey. Vashdo po si dushti, vashdo po të ngjeti në fytë. Shkojmë pak në publicitet dhe këthepi pas pak jo, e vendosim. Jo, përse e vendosim pak. Jo, jo, maro horoskopin. E vendosim pak më për para dhe këthemi pas ta. Ska picet, shkojmë pak në publicitet, këthemi për pak. Sërish bashkë të dashëmi që në fakt ne e lançuam pak më herët publicitetin, jo më kotë, sepse zogu të ketë edhe katër shenjat e fundit, duke filluar nga shigjitari, zog. Katër shenjat e fundit dhe më pas kemi edhe tëftuarin që ka agjensia e stop krimit, është shumë interesante, do e lançuam pas pak. Po, zogu e lam të shigjitari. E lam të shigjitari, pozicionimi mirë i Venusi do të angroh mjaft klimën ton në qift sante. Gjdo gjë do të bëjmë në bashkëpunime njëri tjetërin dhe nuk do të mbajmë as pak mëri. Për beqarët, çdo gjë do ndryshojë rënjësisht, përgatituni për të papriturat të këndshme. Financat do t'jenë të mira, për aq kohë sa ju t'i menaxhoni me maturitë të ardhurat që keni. Po e kaluat limitin, do t'keni vështirësi, thotë.
për të kaluar tek Britsjapi. Në planin sentimental, Mërkuri do të ketë ndikim shumë të madh. Do të jeni më të sigurt për dashurinë që ndjeni ndaj partnerit dhe do t'ja shprehim atij më tepër ndjenjat. Beqar do të njihen me persona që kanë të njëjtin tip, por diçka do t'i tërheqë jashtë mase, thot. Financat nuk do të kenë asnjë lloj problem, duhet të shpenzojmë më pak për gjëra pak jo të nevojshme, thot. Për të kaluar tek Ujori. Mjedisi ujor do të ketë ndikim shumë të madh në jetën tonë sentimentale. Kujdes me çdo gjë që do thoni apo me çdo veprim që do bëni, nëse nuk do doni të keni probleme. Beqarët nga ana tjetër do të kenë një ditë më të këndshme dhe të mbushur me propozime. Financat do të jenë të mira për ata, thot, që kanë pasur kujdes me shpenzimet, ndërsa për ata që kanë tepruar do të kenë vështirësi këtë prag fundjavë. Dhe për të mbyllur me peshqit. Mos marveshjet në qift do t'jen të shumë të gjatë kësaj dite dhe nuk do të ndihemi as pak mirë. Mos vazhdoni më tepër me kokë forcin tuaj, sepse do t'keni probleme akoma edhe më serioze. Beqarët do t'jen të bindur për ato që duan të bëjnë dhe se kë duan të joshin. Në planin financiar do t'jemi kampion të shpenzimeve, po kjo mund të nasjevi probleme kështu që peshqit pak kujdes me shpenzimet e të pruara. Kishte në i presje këtu të peshqit? Presje, ja, nuk ishte. Mirë, të dashur miq, për të gjithë shakave që ne bëjmë, brendja vjen më soft e gjithçka tjetër, ka edhe gjëra serioze si që është dhuna, korupcioni dhe gjithçka tjetër. E për këtë është ngritur një agjensi ju pak e famshme, ka marrë shumë famë edhe shumë njerëz e njohin, agjensia Stop Krimit. Për më gjërë, se si lindi, si u krijua, ne kemi ftuar këtu, le të themi, administratorin, pronarin, quajeni si të doni, pra në krye të kësaj agjencie, zotin Fatmir Senën, që e ftoi me shumë kënaqësi. Zoti Sena, unë premtimet i mbaj. Faleminderit që jeni pjesë e mëngjesit ton. Faleminderit që erdhët. Ne po të presim edhe me mëngjesi klasike, me vest të bëra se ne ka bërë shef Titi, kështu që po ndjeve ndonjë aromë kështu, është mëngjesi që na shoqëron sot. Zoti Sena, faleminderit që erdhët edhe një herë. Faleminderit edhe nga ju. Kënaqësi shumë e madhe. Tani nuk e njohim të gjithë agjencin tuaj. Bëjmë një përshkrim dhe më pas do më thuash edhe si lindi agjencia. Agjencia është investigative, informuese dhe sensibilizuese stop krimit, stop terrorizmit, korrupsionit, drogës, trafikimit femrave dhe fëmijëve. Agjencia ka 4 vjet që është hapur dhe ka anëtarë të saj brenda Shqipërisë dhe jashtë saj, në gjithë Evropën. Do me dhe nuk është agjensi vetëm për Shqipërinë? Jo, është për në gjithë Evropën edhe në Shqipëri. Antarët e saj i ka të shpërndarë në gjithë Evropën. Në që këptim janë të shpërndarë? Do me thënë, investigojnë. Investigojnë dhe informojnë. Në e shpërndu pak më mirë, po. Ato investigojnë dhe informojnë policinë ku do që ndodhen, për shdo krim që mund ndodhë. Do me thënë, e themi më në gjuhën e popullit, të bjeme me shëmboj. Unë, për shëmboj, kam një problem. Dhe, mos o zot, mja ime është trafikuar. Po. Unë tani përreqitem të kjo agjensi dhe ju bashkëpunoni dhe me policin. Dhe me policin dhe kemi të gjithë agjentat e agjensisë tonë në gjithë Europën dhe ato informojnë policin ku do që të gjenjë diçka që lidhje me të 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 të. Ju qoni detektiv, ë? Jo, ne si jemi detektiv, ne jemi informator. Po pra, informatorët një sojë si... Detektivi akoma së është miratuar këtu në Shqipëri. Së shbërë, sa... Sa mbështeti ose sa kërkesa keni pasur? Ne kemi pasur shumë kërkesa, unë kam ndihmuar këtu në Shqipëri, i kam bërë me mediet, me çdo mendje, këtu në Shqipëri, kam ndihmuar 4 raste në Vlorë, 2 raste në Mirëditë dhe në Lezhë, që i kam këtu, edhe në Zvicër dhe Itali kemi ndihmuar shumë. Çfarë raste? Raste të trafikuara, dhe të dhunuara. Femra të trafikuara dhe të dhunuara. Por raste më shpeshta kush janë që vinë tek ju? To besoj duhet janë të dhunuara janë më shpesh. Dhe si ndikoni ju në këtë rast domethënë? Ne më një herë merremi që ti ndihmojmë me anë policisë, se kemi lidhje me shërbimin sekret këtu në Tiranë. Po, e kuptoj. Kemi shumë lidhje të ngushta edhe me policinë e shtetit. Më pas ju i strehoni diku apo si? Ne edhe i kemi strehuar disa raste kur kanë probleme edhe kanë edhe probleme financiare, ne ndihmojmë, bashkohemi gjithë bashk
bledhim qeron edhe ja çojm siç e kemi çuar. Po, siç e kemi thënë. Në fakt zonësia për gjithë ata që nuk e kanë ndjekur ka qenë pjesë edhe e bamirësisë këtu në ditë e re, kështu që njihet edhe për këtë gjeste humane dhe kam përshtypjen se këtë e ushtron dhe te agjencia e tij. Po në rastin për shembull të marrin firmat e dhunuara si raste që ju vinë juve më shpesh. Rastet kur ato duan të arsimohen ose të futen në një punë, ju ndihmoni, bëheni uar ne, për po, këtë? Po, ne kemi, ja tani kemi pas 2-3 raste shumë të shpejta, që i kemi marrë, i kemi strehuar me shtëpi, me punë, i kemi gjetur dhe punë edhe tani janë të stabilizuara. Mund na flisni pak më shumë për këtë raste, në çfarë qytetesh kanë qenë dhe si ka qenë historia e tyre? Mua për shembull, se nga që tani janë bërë dhe i njoft nëpër media, po. Më marrin dhe gazetarët gjithë, nga gjithë Shqipëria, dhe thonë kemi këtë rast. Dhe më një herë unë shkoj, paraqitem aty dhe i marr përsipër. Çfarë problemi të ketë, unë ja zgjidh. Nga kush qytet ishte në rastet e fundit? Rasti i fundit ka qenë në Lezhë, një gocë me emrin Davida me një fëmijë 1 vjeçar, ishte e dhunuar nga vjerri, vjerra dhe nga burri. Serial killer. Po, pra. Dhe atë e morëm, e strehuam tek Vila Aeroport. Një muaj, tani e kemi siguruar me shtëpi për 2 vjet i kemi paguar qiron. Edhe ushqime. Sa mirë. Gjithë shumë uman, komplimentet e mia. Edhe këto bamirësit ne kur i bëjmë nuk i bëjmë që të çojmë 2 qese ose themi thjesht ta bëjmë për show. Për sy e faqe. Ne kur i çojmë ushqime, një familjar e mbajmë për 1 vit mos të shkojmë më në dyqan, vetëm. E kuptoj. Tani më thuaj pak rastet se juve thoni stop kripin. Po. Po, do më thënë, rastet që kemi përmendur në deri tani nuk kanë lidhje fare me krimin. Po, ka lidhje me krimin sepse ajo nën, me atë fëmijë, ajo tha, unë do të mysë fëmijën nëse unë nuk do të më ndihmoni, do të më ndihmojë njëri. Po pse do ta mbyste fëmijën? Po ta mbyste se çfarë do bënte? Kë presioni shqiptarëve të mbyste fëmijën vetëm për shqiptarët e shikojnë këto. Çfarë do hante? Heroin. Aty mos është puna të ngrënat e pira, domethënë. Jo, ajo s'kishte buk të hante, jo heroin, nuk pinte fare, ishte. Ka një gjë. Mbas linës, sidomos ajo që pas ka 1 vjeç. Kur ka gjithë sa të dhunë, kalon femra në depresion, sidomos pas lindjes, se është depresioni postpartum njihet edhe në shkencë. Duke kaluar në depresion, domethënë nuk është se do vrasi veten, vret fëmijën, domethënë janë të gjitha këto të depresionit, më kupton? Ta janë thjesht ajo ka depresion shumë të thellë dhe të fortë, përderisa pas ka. Sepse njeriu nëse nuk ka kalon depresion edhe nuk ka pasur as shkolla as përgjigje. Kush ju ndihmon juve, domethënë si Po, këta mi, këto fondacione si vinë? Po, vinë nga antarët e agjensisë investigative, ne kemi mbi 500 antarë, i kemi dhe biznesmen, dhe me një herë sa të shprehim një shqetësim që do ndihmuar dhe është për të ndihmuar, ato me një herë vinë të zyra dhe vinë, shkojmë të gjithë bashkë e ndihmojmë. Do me thonë, me 500 persona, gati 500, rreth 500. 500 edhe më shumë kemi, se për ditë shtohen ato, i kemi. Po, bëhet se cili, nga një gjët vogër, le të themi, bëhet ajo që ju t'i jepni mundësin një. Ja, tani kemi marrë një familje, që ishte babaj i paralizuar, dhe do i shikurim 1 vit ushimet që mos ta ketë problem për ushime. E kuptoj, shumë. Sepse lidhje ka, ne jemi stop krimi, po njerëzit kalojnë në krim, qofse ato. Po, e vërtet. Sepse ato janë kushte ekstreme, ato që ndihmojmë ne. Ne nuk shkojmë të ndihmojmë njerëz që shikojnë rrugën dhe ndihmojmë. Sa edhe të dhunosh një femër krim, quhet, kështu që. Jo, absolutisht, po prapë nuk kuptoj, domethënë lidha, domethënë ju bëthoni që institucionet shtetërore ju urin përgjithsisht pronto. Ka një ligj që ata duhet të përgjigjen ju në çdo kohë. Sidomos juve specifikisht. Jo, ne kemi marrëveshje. Kemi marrëveshje. Është marrëveshje që të bashkëpunojmë me policinë e shtetit. Do të thotë që kur është krijuar agjencia, problem që kemi, po, çdo problem që kemi, ne i transportojmë policisë së shtetit. Dhe na u kanë gjendur pranë në çdo moment. E kuptoj. Kështu që përfitojmë nga rasti edhe ti falë. Si ka raste që policia e shtetit kur e merr vetë qytetarin nuk reagon, po kur e merrni ju reagon? Jo, jo. Ato janë raste që ne i kapim ne. Edhe më një herë çojmë tek policia. Pastaj policia vetëm mund të shkojë, mund t'i ndajë për momentin, t'i qetësojë për momentin, por nuk mund t'i sigurojë dhe ushqime. Po, është drejt. Do të thotë policia e ka deri në një farë momenti detyrën e. Më pas e merr agjencia stop krimi. A mund të di rastin më të fortë që keni patur? Po, pra, kush është rasti që rastin më të fortë kemi pas një gocë nga Vlora. Ajo kishte burrin në burg, edhe ishte 20 vjeçë dhe ishte dashuruar me një çun 17 vjeç, ishte bërë dhe i fëmijë.
dhe u kërcënonte edhe nga burri, edhe nga një tjetër person prap. Ato e kemi marrë, kemi majtë në Durrës, tani ka 2 muaj, është bërë edhe në televizion, të News 24. E kemi siguruar me shtëpi, po edhe me ushqime, çdo gjë tani është e qetë. Domethënë, më lërta kuptoj. Që e kishte bashkëshortin... Në burg, po? Edhe ishte dashura me një qunë 17 vjeqë, ajo ishte 20 vjeqë. Po, 20 vjeqë. Kishte bërë dhe një fëmi me këtë 17 vjeqë. Po, po, dhe kishte dhe qunë tjetër që e këtë qënonde. Një dashur tjetër? Tjetër. Për me që fajtë kemi... Po pra, se këtë tani s'ke pas fajtë. Aja pas të qene, pa, pa. Pa e gjykuar, ë? Pa e gjykuar, pa e gjykuar njëri, nuk gjykohëm sepse ato është jetë... Ajo normali që tjetë kërcënuar nga bashkëshorti, se normalisht minimumi ajo duhet kështë e bërë një divorc, më pas mund të vazhdojnë të jetën e vetë, në që se kam nga bim. Pa dashur ta gjykoj farë, se nuk jam tipi që gjykoj në asë një moment, po them, ju keni bërë shumë mirë, keni mbrojtur një femër, dhe në këtë ras, në bitë gjitha keni mbrojtur një. Le i se kohë se të që s'po bëjmë më njëri logike. Shiko se kam dhe ushqimet para, jam i qiklupse si natyre dhe ma thik të mua biti mu prej oreksit. Tani. A, po kjo që i ka mua betë, të fatë mirë. Kjo që i ka për herë me si... Sa fmi kishe në total vajza vetë 20 vjeqë? Po. 3.000. 2.000 kishe me bashkëshorti. Kur i ka bërë ka i shpejt më rëburë. Ishte mbartuar 14 vjeqë. E ka dhonë televizor News 24. Nuk është i rinjë që pjesë e komunitetit të Romë apo në i gjë. Nuk ishte pjesë e komunitetit të Romë. Jo, jo. Jo më ishte nga Burreli që vëgjini ishte mbartuar në Vlorë, Gjuliana. Dhe ato na e parasitën gazetare, thonë këshu shu kemi një problem një rast. Mundër i të antimoni. Po, dhe e ka marrë live në televizion atë rast. E kuptoj. Ajo tani është shëndoshe mirë? Shëndoshe mirë, në gjithë mirë, edhe me ushqime, me shpi paguar. Në një ditë tjetë që se atë diri ju e ka? Ne për investigojmë, isha Allah. Në të investigojmë në që këpër. 3.000 i ka ajo? Po, ajo i ka të 3. Por në këtë rast, nuk reagon shteti, a është aftë ajo për të rritur 3.000? Po të shtinë, ju kemi gjithë në sepse shteti i ka bërë këto zyrës, shteti në kam shtetë, në ka... A, e kuptojmë. Se shteti në e ka dhonë letrat që ne vazhdojmë... Në një degë shtetit, më kuptojmë, por... Në shtetit shtetit jemi. E punuar më privatisht, e kuptojmë shumë mirë. Mirë, jo, ideja është... Asaj është për t'i bërë edhe dhuratë këshu, do me thënë, broshura si të mbrohesh nga shtatë zania, se... Ta shqipis shtetit, më thëmë? Jo, në shtetit, në shtetit. Pas është institucion, agjensi, për ndaj. Agjensi investigative, stop krimi. Shumë mirë. Kjo ka qënë rasti me i fort, që... Po, që kemi pas rast... Që ka qënë me siklet nga kërcenimet e bashkëshortit. Bashkëshortit dhe i tjetër, që e kërcenon dhe në telefon. Tani nuk e kërcenoj në? Jo, jo, jo. Tani e kanë marrë vese dhe ne kemi marrë për si për në dhe nuk... Se në sa herë shkojmë e kontrolim. Po ta bërë dhe burë ndarjen, në burë bërë dhe celebrim dhe ndarjen. Po ajo të shti s'ka kotë meret me ato punë, i herë tjetoj, pas taj ndahet. Ka pasur një moment që ke dashur të heqesh dorë, je lodhur, se ka dhe lodhje dhe... Ka lodhje, unë me thonë drejtën, kam 4 vjetë që e drejtoj këtë agjensi dhe unë kam punuar prapë më përpara me agjensi tjera dhe me punë tjera dhe... Ka pas dhe raste që jemi lodhur, po prapë që jemi dërzuar. E kuptoj. Ndërkohë të njohim pak edhe Fatmirin. Fatmirin është familjar, me origjinë nga se asë një nuk e ditë. Unë jam familjar, 4 fëmi, me origjinë jam nga Kruja, si origjinë, po rrikë të në tjera. Jam i shkolluar, jam për këtë për investigim, jam i trajnuar mirë. Dhe drejtoj këtë agjensi. Dhe ke marrë përsi për këtë agjensi, fëmijët të trojnë, dhe kjo është gjë shumë, bukur familja është. Dhe juve t'ju përshëndesë, bërë një sensibilizim shumë të madhë, sepse është shumë gjë madhë për njerëzit që e kuptojnë. Tani, për shumë, po të dhunojë në zogun, ju e mirë një patronaj, besë. Zogun... Ta dhunojmë zogun, da e marrë është patronaj, në e qështë qafe? Jo, zogun është shumë i shkatë dhe... Nuk e kap do të. Nuk e kap do të. 5 minuta këtu, 5 minuta atje. Tani, qa shenjë horoskopit? Qa shenjë horoskopit? Në të me një goj, kush nga ka i na? Sa shkurt? 14 shkurt. Ujori! Ti që ke ujori, Fatmi. Unë do të t'jap një parashikim ty për gjatë gjithë vitin, si ka hyrë 2018-a për ty. Je interesuar të dish? Po, po. Dëgjo mua, 2017-a që ke lënë pas, ka qënë një 2017 shumë ngarkuar. Ke qënë shumë i lodhur, ke kaluar shumë stres, gjitha këto i ke hedhur pas.
Tani 2018 ka hyrë me shumë bardhësi, thot këtu. Ama, kujdes me çdo gjë që thoni, apo me çdo veprim, thot që do të bëni, nuk duhet të nxitoheni. Vetes ja ke vënë një pikë pyetje Fatmir, në drejtim të një projekti, të një hapi, të një udhëtimi që ti do ta bësh, që do të thot, e mendon, thua, ta bëj apo jo? Ja leverdis, po apo jo? Financat do t'jen shumë të mira në këtë fillim viti, thot, por kujdes me shpenzimet. Po. Tani, e ke një projekt që e ke me dy mendje? Po, kam projekt. Si ja, dua të hap një qendër për vetëm për këto femrat e dhunuara. Do të thonë mos të jetë bashkë me agjencia stop krimit. Do të mos dhona ty part-time mbas ditës. Po, po. Çfarë po. Punë mund të bëje ti zot? Te femrat e dhunuara. Çfarë mbështetje mund të japësh ti për shembull? Si thotë ti? Zoti Sinat, çfarë mbështetje mund të japi zogu? Zogu aty më jep shumë mbështetje, bollse i mban me muhabet i herë, sepse moralisht me gallat, me fallëra, me gjëra. Po. Sepse ato janë kanë nevojë për çdo njeri. Janë të demoralizuar. Po, po, janë. Zogu i fut në rrugë drejt. I fut në rrugë drejt. Nga 3000 bëhen me 10. Ke jetë do t'imsoj. Do t'imsoj e të marrin masa, t'jen kujdes. Pak kapuqa ka njës dhe t'jen sensibilizuar. Kemi pas dhe një rast në Korç. Ai quni ishte, sa po kishte dal nga burgu, po ishte me AIDS, me SID. Edhe gjithë komunitetin në Korç, në malisht Korçës, nuk e afronte, flende jashtë, sa kështë dalë nga burgu, flende jashtë, po ishte dimër, shumë ftoft, shi. Dhe në me një herë, sa po e morën vesht, ato e kemi ndimuar shumë. I rregulluam shtëpin, i gjetëm një punë, roje natë, aty afër shtëpis, por aty komuniteti donë të alargonë, a i ishte me shtëpinë vetëm, me çdo gjë, se s'ki si kështë ngele asë një shtëpi, ishte vetëm, vetëm. Po pse komuniteti, dëgjoj, duhet edhe të sqarojmë të gjithë shqiptarët që na ndjekin, sëmundja HIV vajs nuk është një sëmundje e ngjitur pse ti jep dorën apo flet me atë. Ajo është vetëm seksualisht e transmetueshme ose nëpërmjet gjakut. Prandaj unë nuk ne i gjetëm dhe një doktor këtu në Tiranë që ai e mori përsipër i dha sa ilaçe sepse ai ishte me temperaturë, ishte shumë keq. Po sepse kur je me këtë sëmundje bie edhe një imuniteti shumë. Po dhe një farmaciste, farmaci Aeron, pranë spitalit ushtrak, ajo na mundsoj gjitha ilaqet e ati pasi lek. Ato ilaqe kushtojshin shumë lek edhe na i dha pa lek. Janë shumë të shtrejnëta. Bëjshin 1500 euro, na i dha pasi lek. Ndërko, kjo dialek ishte seksualisht të transmitueshme, apo që në gjenet që nga lindja e në... A i kështë qenë burke dhe ta shpjegoj zogu si që amë shumë burke. Bo. Po zogu s'ka qenë e në burke. Dhe gjamë mua, burgu për burra është. Pra, fix pra të bëtë të dhe për një. E këtaj. Dhe me thënë, i ka ndodhur aty, ajo. I ka ndodhur në burg, edhe pastaj njerëzit komuniteti nuk e donë të tavlente në fshatit, se në fshatit Maliqë ishte larë ka tjetë. Kjo është problemi madhe, gjithës se ti për jepë një informacion shumë madhe, bje që se para sa kohëve ka ndodhur kjo? Para një 6 muaj ka. Dhe me thënë që praktikisht në mund kemi një burg totalisht e infektuar. Po. Që duhet ngritur një shqetësim mjaftueshëm shumë i madh. E ka bërë burgun në Korç, edhe ishte shumë gjendje. Për çfarë ka qenë i dënuar? Ai kishte qenë i dënuar për vjedhje, një vjedhje në dyqani për 20.000 lekë thonte ai, po të shihun nuk. Për kaç ishte dënuar? Po të shih vjedhja dënohet, a kupton? E kuptoj. Dhe sa vite ishte dënuar, sa muaj, sa i bje? A i kishte bërë 2-3 vjetë burg, po kishte dalë, kishte mbaru dënimin edhe. Bravo, 2-3 vjetë i kanë gjetur dhe një smundje. Po, dhe smundje shumë, edhe ishte i vetëm, nëna i kishte vdek, babi i kishte vdekur, gjithë familja i kishte vdekur, ishte vetëm ai. S'kishte motër ose vëllai? Jo, kishte një shtëpi pallat, ja rregulluam atë me dryer, drejtare, e bëm shumë banueshme, shumë të mirë. Tani jeton, është në rregull, punë kemi fut. E majmë nga hen telefon si ja e mija, se e ka marrë dhe përsi për që mos të ngacmoj njërzit, se fillun t'i bo presion, i to ishtë një hikë nga fshati. Ka marrë dytre rastu, unë jam didhë dhe me policinë atje dhe kanë shku ato të zonës, i kanë e afrë që mos të ngacmojnë. Jemi njërës të ligjë. Se i bëjshin shumë presione, edhe kur hymë aty në lokal, vetëm se kishin pak si frikë, që si isha unë në një 20 quna, se dojshin me marrë me lërgun nga lokali. Shumë të ligjeni, ja? Shumë, ma shumë, njëra ju s'do të... Ajo nuk është ishë më në shëndit. A është fatkesi, ju në të pjesë a fatkesis.
Shumë e çuditshme. Gjithsesi informacioni domethënë që dhe hap shumë deg tëra për bër një zbulim tjetër po themi në thonjza, sepse normalisht sa më shumë ti je infektuar dhe mos ta din aq më keq është edhe në vazhdim se nuk i dihet. Me pak fjalë të gjithë, jo unë me këtë rast e ftoj të gjithë që të bëjnë analizat e HIV-it, sepse është në shtim, është në rritje kjo. Ose pak të bërë të kryen seks të mbrojtur domethënë që ose të kryen marrëdhënie të mbrojtura. Më që jemi në minutat e fundit, zoti Sena, keni ndonjë mesazh për gjithata që më shtesin, ose si mund t'ju gjejnë njerëzit juve? Unë kam një mesazh për gjithë shqiptarët, sepse shqiptarët janë të gjithë human. Unë e shikoj këtë me punë në përdiqme, se mu zdo ditë më vinë njerëz, duhet të ndimoj, duhet të ndimoj, sepse unë nuk është, kur tha dhe besin të kjo, nuk është puna ime të ndimoj njerëzit, familjet, në nevoj me ushime, po unë i ndimoj që mos kalojnë krim. Në kuptoj pra që mos vazhdojnë akoma të vazhdojnë të thëllohen më shumë. Edhe i bëj thirrjet fort gjithë emigrantëve që të ndimojmë njëri tjetrin. Mos thojmë se kaluam jashtë edhe mos t'i ndimojmë. T'i ndimojmë se ka njerëz që duhen ndihmuar. Janë pamundur, janë... Edhe njerëzit të gjithë shqiptarët mos t'merën me drogë jashtë shtetit, merren me punë, se ka edhe punë të ndershme. Ka plot punë të paraqiten si qytetarë, jo si njerëz është shqiptar gjithë dhe mos merremi me të. Të pyes pak po me rastin me qenë se kemi 2 minuta të fundit, po me rastin e këtij djalit në Francë. Keni ndihmuar? Këtë djalit, me thonë drejtën, kemi pas shumë raste tjera dhe nuk jemi marrë. Pse të... Po. Gënjej ka. Gënjej, nuk po. Unë atë që them me bojë dhe nuk... Se më duk pak rasti vështirë, a kupton? Është i vështirë dhe të vështirë... Janë marë, shumë njerëz kanë ndihmuar, janë, me thonë drejtën, mori një gazetar i Shkodrës, më tha, të bëjmë të mbledhim ca lek për familjen. Për familjen, po unë me thonë drejtën, nuk dalë me mbledh lek në rrugë. E kuptoj. Unë legët i marë nga antarët. E kuptoj, ja merë vetë punë, bashkohemi gjithë dhe i qojmë gjithë bashkë, transparente. Dhe ju bashkohemi, bëni një mbledhje dhe mendoni që ky ka më nevojë se ky ose e kuptova. Edhe çdo gjë ne i bëjmë transparente. Unë i marë personin që jep legët, e marë me vete. Për shembull, dua unë të bëj. Do vish me mua. Po, e kuptoj. Nuk i marr legët unë me shkuën me biblet. Jo, do vish te supermarketi, i blesh ti ushqimet, ti çojm bashk. E kuptoj. Nuk çdo gjë transparente, nuk ne kemi 4 vjet kemi pas asnjë lloj abuzimi, edhe s'do kemi, nuk se kam një ligj në zyrë se nuk vetëm do i marrim ushqimet bashk, do i çojm bashk. E kuptoj. Ta bëjmë thjesht si punë. Si mund t'ju gjejmë? Pranë agjencisë Stop Crime është pranë shkollës bashkuar, rruga Niko Avrami, shkalla nr. 1. Ose në Facebook, tjetër... ose në Facebook Fatmir Sena. Po, numër celulari? Numër celulari, se janë ndru këto nga 66, se më kanë ndru numëri edhe më kanë ndru për moment. Facebook atëre shumë shpejt. Facebook Fatmir Sena, direkt kush ketë probleme, dhune, trafikim femrash, krime, korupcione, që nuk duan të dalin, në me një herë i lidhim me policinë e shtetit, i lidhim me shërbimin informativ të Tiranës. Shumë mirë atëre. Që që kemi një shërbim ekstra për këtë vit, për gjithë atë cilët në ndjekin, unë shpresoj që mos të kemi probleme, fundi e fundi këtë duam gjithë, po në një herë në zë halli edhe duhet të kemi ndihmën e dikujt për ata që ndjen pa fuqishëm kundrejt institucioneve apo edhe kundrejt personave me cilën e kanë probleme. Zoti Fatmir, unë të falenderoj shumë, Të dashur miq, kemi mbërritur në fund të këtij emisioni. Ne do të shihemi sërish të hënë në orën 8 të mëngjesit. Ju urojmë fundjavë të mbarë. Mos harroni Instagramet tona Hermes Nikaj, mos harroni Fatmir Sena në Facebook për gjithë ata që kanë nevojë për ndihmë, si edhe Besmi Metani apo Diana Visposht Shabani. Faleminderit, shihemi të hënën.